promovimi ka qenë një notë shumë e veçantë. Kom bu një koncert shumë të madh, në sensin që kom post te për shumë muzikanta me veti, kena qenë dikun 47 njerëz në skenë të performu. Kena bu në Kino Armata, edhe ka qenë një përvoj shumë interesante, unë zakonisht i kom kështu performansat me njerëz të ngritu në kom, të valzu, e këto ke njerëz të ullën, ke ma shumë kështu eksperiencë me ndëgju muzikën. Ka pas fatkesisht probleme teknike, si zakonisht që shena të mësum Kosovë me zërim, mos me qenë ashtu tip-top zërime, që aja nështë ka qenë i farsani pak që ja ka dhunë një sa për mësysh, që thunë adin. Po prapë se prapë, kështu produkti ka mujtë me dalë, njerës të në knaqë, kena kalu shumë mirë, ka qenë përvoj shumë interesant, është përsoj që kena pas prapë mundësime me emledhë keqat ansambël të madhë. Me neve ka qenë edhe kori Okarina, që kja ka bo shumë të veçantë natën, do më thonë, kom pas një kërë 14 antarës të kënu bashkë me mu. Që shka e ndjesi me qenë skenë me dikun 40 artistë të tjerë? Bura dhe gra, se më duket ka qenë dhe kori grave dhe kori burave, po jo? Po, po. Ka qenë përvoj shumë e mirë, e kom andër që një ko shumë gjatë me mledhën, si janë somë një të madhë. Unë edhe kështu kom studiu kompozim, edhe në fakultet kom pas shumë detyra qysh me kompozu, me orkestru për ansambël të madhë, kështu që një farë njëre ma më fund mu bo andër për muzikën tem, për kongët e mija me mujt me shkryt diçka për një ansambël ma të madhë edhe me ardhë një e cajsan. Pra, mënyra organizimit dhe ideja ka qenë e orbrit mu bu në këtë formë? Po. Së bashku me Okarinën, dhe ata kam pranu besoj shumë vlasës, dhe ata ka nevojnë dhe shta dhe të promovojnë dhe të bashkëpunojnë në artist, jo vetëm në fund vetë kur kemi Krishtlindje ose usat fillë. Unë me Korin Okarina edhe me Elikona Hysaj Shalla bashkëpunoj që një kodë gjatë, kur i punojmë kongë të fmive për planetin e fmive, zakonisht, jo zakonisht, po sarë kemi bu kongë, kemi bu bashkëpunimin me ta, kanë këndu fmit që janë të Korit Okarina, me dhe Elikonën tash veç se kena një raport profesional te për të mirë, edhe në konë në album, dëpi kongëve të albumit, në histori edhe në rutinë, jenë të incizumë Kori Okarina dhe këndojnë edhe në album. Me dhe diqysh dësha ta me ardhë mi këndu të pak të në qato dy kongë, po më ndej ma si veç po vinë të në ta njerëz mi kënu dy kongë, e zgjënum pak programin edhe repertuarin që edhe në ma shumë kongë tjera me u inkuadru. Edhe për ta ka qenë përvoj shumë e mirë, unë i kom pak aranjmanet jo shumë të leta, jenë pak ma komplekse se qysh ata zakonisht i marin edhe i përgadisin, edhe të ishin ka qenë pak si fakultet për neve, se thjesht aranjmanet shumë të fështira, jenë ndosht me mësu shumë shpejt, edhe ka qenë përvoj shumë interesant.